Love Story. Nisi si një ide dhe produksion. I Alketa Vesiut dhe Bera Grabocka. Edicionin e shkuar në qendër ishte Sajmer Kasemi dhe disa vajzat e cilat përpiqeshen t'i rrëmbenin zemrën. Sa fund me Alketa, ka bërë një bashkëbisedim online me ndjekësit e saj në Instagram, ku është pyetur edhe në lidhje me edicionin e ri të Love Story. Ndjekësit ishin kurioz se kur do të nisë Love Story, dhe Alketa ka dhënë pak më shumë informacion. Rësia është që pjesë e moderimit do të jetë edhe Eni Shehu, e jo vetëm kaq, por Love Story do të jetë pjesë e ekranit 5 ditë javës, si The Prime. Ndërko që edicioni pritet të filloj në tetor. Kur fillon Love Story dhe sahën në jadët e jepet, e pyet njerën nga ndjekësit. Në tetor jemi thuaj se gati dhe kemi një kast fantastik. Do të e gjithë dhe dhe, e hënë e premte me Eni Shehun, si dhe Prime si zakonisht, është prejor Alketa Vesiu.